Përshëndetje shikues të nderuar dhe mirë se u gjejmë edhe me emisionin tonë dhe të juaj në Pro Vita edhe sonte jemi drejt për drejt, por në studio kemi një tëftuar I cili vjen nga Gjermania dhe ky emision do të shkon gjatë gjithë kohës me ndihmën edhe të për një përkthyesi, pra do të flitet në gjuhën shqipe dhe në atë gjermane. Më saktë në studio kemi të nderuarin Dr. Silvio von Entres nga Gjermania, ekonomist I shëndetësisë, tashmë 25 vjet drejtues në sektorin e shëndetësisë, antar I bordeve të ndryshme, menaxhues I shumë spitaleve klinikave për rehabilitim. Por gjithsesi me theks të veçantë se është domethënë edhe doktor menaxhues e konsultant I mjekësisë institucioneve të ndryshme mjekësore, por këtu në Maqedoninë e Veriut zoti Entres erdhi për të filluar një bashkëpunim me Universitetin e Tetovës, me organizatën EduLingua e për shumë çka tjetër, por ne do të mësojmë nga vet ai sonte këtu. Ne të ftuar patëm edhe zotin ose profesorin Kastriot Agjiregja, por ja që për shkaq që të cilat I dinaj, po besoj se edhe të arsyeshme nuk pati mundësi të vije drejt për drejt në studio. Fillimisht do të përshëndes dhe do të prezentoj edhe përkthyesin ton të sotëm, zotin Atulla Kasumi, I cili do na ndihmon realizimin e këtij emisioni dhe besoj se do keni shikues të nderuar çfarë të dëgjoni në kuadër të këtij emisioni. Fillimisht do të flasim për gjendjen momentale me COVID-19 në Gjermani dhe në vendet përreth, por siç thash në studio kemi një analist të njohur Gjerman, I cili na sjell edhe statistika zyrtare, do me thënë, nga Gjermania për gjendjen me Covid, e pasta edhe për bashkëpunimin dhe qëllimet e takimit të ti këtu me sa organizata jo qeveritare, shoqata e kështu me radhë në vendin tonë. Pra, zëtjene, falënderit që erdhët sonte këtu, do jeni pjesë I emisionit Pro Vita. Herr von Entres, wir sind willkommen und in so einem Ja, vielen Dank für die Einladung und ich habe mich gefreut zu kommen. Faleminderit shumë për ftesën dhe jam shumë I lumtur që jam këtu. Ne po përballemi me pandeminë COVID-19, tashmë 10 muaj, mund të themi apo jo varet se në cilin shtet kur është paraqit, por ja edhe ne kemi 7 muaj të plota që kemi probleme me koronën. Por nga ana tjetër, do me thënë, do të fillojmë emisionin sonte me një statistikë të juajen ose me informacionet e juaja, zyrtare, të cilat na I sollët për emisionin Pro Vita, se si është gjendja momentale me COVID-19 dhe si faktikisht ju si analist e komentoni gjendjen me COVID-19. Shumë herë, shumë persona, ndoshta edhe nuk e besojnë, po ja që ne kemi problem serios, si në vendin tonë, ashtu edhe në vendet e tjera. Edhe Gjermania është e prekur me COVID-19, me këtë problematik, jo që nuk keni shifra, jo që nuk keni numra, ose viktima fatkecisht, po disi logariteni si shtet I avancuar në sektorin e shëndecis, po edhe në aspektin ekonomik. Pra, një fillim ose një sqarim të juajin si person I cili është këshillues, është menaxher I shumë institucioneve shëndetësore në Gjermani. Ja, wir stehen vor einer neuen Situation, eine große Herausforderung mit der COVID-19. Und können Sie uns kurz über die Lage in Deutschland, was denken Sie darüber? Und erklären Sie uns die Statistiken, offizielle Statistiken von Deutschland. Und was meinen Sie, wie ist die Lage momentan in Deutschland? Wie geht es weiter mit der COVID-19 in Deutschland und Europa? Und was erwarten Sie in Zukunft? Und erzählen Sie uns ein bisschen, nur kurz, wieso Deutschland so erfolgreich in der Bekämpfung der Pandemie war. Ja, gerne. Zur besseren Erklärung habe ich eine Statistik mitgebracht von der Johns Hopkins Universität. Die Statistik ist eine Woche alt. In den Zahlen ist Donald Trump noch nicht berücksichtigt. Wir hoffen, dass es ihm besser geht. Ja. Weil der hat nicht so geglaubt. So ist es. Um auf die wesentlichen Zahlen zu erklären, wenn Sie die Liste der Länder sehen, habe ich die ursprünglichen EU-Länder
verglichen mit Deutschland, Spanien, Frankreich und Italien. Schaffen die Statistik hat man mehr an Ekran Sonja Savriregi. I lutem të shohim që bashkërisht të besoj shikues keni durim se kemi të bëjmë një përkthim urdhoni. Domthon zoti Foren Tresa tha të shohim disa krahasime të shteteve kryesore në Evropë, të cilat mund të krahasohen logjikisht me Gjermaninë, se janë shtete pak me popullsim më të madhe, dhe të cilat kanë një zhvillim parafarsisht të njëjtë. Domthon për të qenë më qartë. Urdhon. Ja, daran sehen Sie, Deutschland hat und da konzentriere ich mich auf die Todesrate im Verhältnis zu den Infizierten. Unterpërqendrohem, unterpërqendrohem në numrin të vdekurve, domethënë në këtë pjesë, jo që nuk ka shërën si shumë numri të vdekurve, po përqendrohem të numri të përqindja e viktimave, po. Deutschland hat da 3,47%. Domethënë Gjermania ka vesh 4,7%. Spanien hat 4,86%. Domethënë Spanja ka 4,86%. Frankreich hat 6,85%. Und Italien 12,9%. Drei Gründe kann ich nennen, warum Deutschland die Pandemie etwas besser im Griff hat. Po ja që e tha dhe mendimin e vetë, në fakt, mendoni se Gjermania e ka menaxhuar mirë edhe për kundër faktit të shifrave dhe numrave se edhe atje ka viktime. Bevor wir weiter gehen um die Erfolge des Deutschlands zu zeigen, sagt sie, denken Sie, dass die Deutschen gut menagiert haben die Situation? Da muss ich als Deutscher antworten, dass wir sehr viel Vertrauen in die deutsche Politik haben. Obwohl es auch einige skeptische Stimmen gibt. Tash mund flasë gjerman, në kuptimin se thua gjerman, se në Gjermani në përgjithësi kemi shumë besim të institucionet tona shtetërore dhe të politikave shtetërore, pse ka njerëz që janë skeptik. Und die große Herausforderung steht noch vor uns, das ist der Herbst und der Winter. Domethënë sfida më e madhe është para nesh, që është vjeshta dhe dimri. Das große Problem ist die Schulen, wie weit sie geöffnet werden können, mit Maske oder ohne Maske. Probleme dhe diskutimi i madh është për shkollat, sigurisht edhe tani. Sa do të hapen, sa gjatë do të rrinë të hapura dhe me maska apo pa maska. Kjo është diskutimi më i madh. Atje janë hapur shkollat, shkojnë nxënësit, por me protokolle. Tek ne shkollat nuk janë hapur përveç për fëmijët më të vegjël. Weil in Mazedonien, wir haben nur für die kleinen Kinder von 1. bis der 3. Klasse, die Schulen sind eröffnet, geöffnet und die anderen lernen online. Und wie ist das in Deutschland? Haben Sie die? Die Regierung versucht, das Online-Schulen von zu Hause aus zu verzichten darauf, weil die Eltern können nicht zur Arbeit, das kostet uns ökonomisch sehr, sehr viel Geld. Und das hat der Staat nicht. Dhe më thonë, shtetet gjithmonë është mundu maksimalisht që këto mësimin online ta evitoj, sepse prindit nuk janë në për shtëpi, dhe më thonë, ato duhet me punu, nëse ato nuk punojnë, dhe bojnë një dam të madhë ekonomik për ekonomin Gjermani. Po? Regull, dhe me thënë, mendoni se theksuat si ju edhe shumë ekspert tjerë që ndjekin gjendjen me COVID-19 në barë botën, se vjeshta dhe dimri do t'jenë muaj mjaft të rezikshëm për shëndetin tonë, nëse nuk i respektojmë dhe zbatojmë rekomandimet. A i keni dhe e ju atë mendim? Dhe nga zi, au, valë file ekspertën, e cilën das herbst und winter, wird sehr gefährlich sein, und das wir viel besser die Protokolls respektieren. Ja, die Protokolle sollte man respektieren, man sollte die Regeln einhalten, man sollte Distanz halten. Protokolle duhet respektohen, Distanze duhet respektohen, Maske duhet të mbahen, dhe përton këta në regullet elementarë që me të vërtet duhet të respektohen. E presim në rritje të numrit të infektuarve? Tani në vjeshtë dhe në dimër? E vatizë dhe dhe cale hyavet, dhe cale ugin im herbst und winter? Vase vatën zi?
Da kann ich, ich habe keine politische Meinung, aber persönlich gehe ich davon aus, dass die Tendenz leicht ansteigen wird, ja. Domnul nu, nu cam doni cendrim politic, domnul să ta can politicant, po cendrim mie am ndă ce numărul de hipen po e shumë fuqishëm. Domnul për Gjermania ka fjalë. Rregull, edhe një çështje tjetër për menaxhimin e gjendjes me COVID-19 në Gjermani. Zoti Entres, sa qytetarët e juaj kanë, domethënë, ju e thekt në një mënyrë, por i respektojnë rregullat. Por a keni kufizime ajo? A i kufizoni qytetarët dhe a i gjoboni nëse nuk i respektojnë rregullat? Dhe a duhet të bëhet një gjë e tillë? Zotë, jesë sa një frage për dy befekërung. Was macht die Deutschen? Respektieren die die Regeln? Man bestraft sie? Oder gibt es Ergänzungen bei der Bewegung und solche Sachen? Wie ist das die Situation? Die Situation ändert sich von Woche zu Woche. Die Politik hat die schwierige Aufgabe, die Balance zu halten, die Disziplin der Bevölkerung einzufordern. Ndryshon për edhe politika e ka shumë zorë këtë balansin me mbajtë që qytetarëve mjaf kufizu pak disa liri edhe levizit e këtë balansin dhe më thërë mësë mjaf humë lirin edhe mjaf kufizu me mbajtë këtë balansin i cilë ndryshon gjitha javë. Ja, und gleichzeitig so viel Freiheit zu lassen, wie es ein Rechtsstaat hergeben kann. Më intereson edhe një çështje mbas se kemi domethënë dhe një analist në studio dhe menaxhues, por edhe konsultant nëse nuk gaboj, këshilltar apo jo për shumë institucione. Domethënë, çfarë është ajo çfarë ju do i kishit këshilluar në aspekt të qytetarëve, të cilët domethënë janë të shëndosh, nuk janë të prekur, por ja që janë të smur kronik dhe duhet dhe më thënë të vizitojnë klinikat. Nuk e di sa të ju funksionon dhe një termin, apo a shkojnë edhe të smurit kronik për trajtim dhe më thënë të specialisti, apo është edhe si që është gjendja dhe të knej, dhe më thënë se nuk e di sa e dini gjendje në Macedoni dhe sa e ndjekni, ne dhe më thënë ende nuk mund të funksionojmë në mënyrë normale edhe në për klinika. Pa izbatuar protokollet. Es ist ein Thema, ein großes Thema in Macedonien ist mit den chronischen Kranken. Die sind nicht infektiert mit Covid-19 und die müssen, leider müssen die sehr oft die Kliniken besuchen. Und jetzt haben wir Schwierigkeiten mit Termine auszumachen und einen Platz in der Klinik zu finden für Kontrolle und so weiter. Die liegen nicht in der Klinik, aber die müssen viermal das Klinikum besuchen. Ja. Habt ihr in Deutschland das Problem auch? Das Problem in der Form trifft auf Deutschland nicht zu. Deutschland hält ungefähr 500.000 Betten vor. Und hat knapp 2.000 Krankenhäuser. Und nahezu 30.000 Intensivbetten. Als die Pandemie sich angedeutet hat im Februar, März, haben viele Krankenhäuser ihre Intensivbettenanzahl noch erhöht. Shumë klinika tjera, dhe më thërë, një kanë rritë edhe numërin e shtretërve intensiv. Janë përgaditur. Ja, um auf die große Welle vorbereitet zu sein. Bis auf wenige Ausnahmen, die es auch gegeben hat in einzelnen Regionen, wo die Intensivkapazitäten erfüllt war, hat aber bundesweit, wurden nur nahezu 50% der Intensivbetten genutzt. Dhe më thërë, përgaditit që kanë bo, se kure kanë po, se pëndodhë. Pandemia, natyrisht që kanë po dhe që pëndodhe në përbot, 5 qeraj pa. Dhe këtë janë përgatit edhe i kanë shtu numërin e krevatve mesur. Dhe në përgjësi, përveç disa përjashtimeve, në disa raste ku disa spitale janë mush kapacitetet, në përgjësi, nëse e mërni në nivel nacional, dhe ku nuk është mërruj asë numëri 50% i krevatve intensiv, cilët janë mush me pacient nga COVID.
Wir kennen alle die Bilder aus Spanien und Italien, die diese Kapazität nicht haben. Në fotografit dhe spongjë dhe Italis, të cilët nuk e kishin përgatitur të kapacitetin. Janë gjitha klinikat dakord për pranuar personat të infektuar, apo i keni të ndarë, do me thanë? Sind die Kliniken einverstanden, die Patienten mit Covid zu nehmen? Ja, oder so. Ja. Edhe ato shtetërore, publike, edhe ato private? Ja. Die privaten und die städtlichen Kliniken alle. Ja, alle. Ja. Dhe, po të gjitha ato që janë, domethënë, gjithë janë përgatitur, morin pacientët gjithë klinikat. Kur jemi tek trajtimi, a ka ndonjë informacion për shembull që mund na kishte dhënë ose thënë më saktë çfarë do këshillonte në aspekt të trajtimit të pacienteve? Nuk di si qëndron puna në Gjermani tek ne fatkeqësisht, sipas ekspertëve nga njëra anë, mjekëve, thuhet se pacientët vinë shumë vonë në spitale, nga droja se mund t'i fusim në intubim, pastaj edhe është e vërtetë që shumë pak, në fakt 2 apo 3 persona, tash mos më merrni për fjalë, megjithatë jemi në emision të drejt për drejt, kanë patur mundësi, do me thënë, të dalin nga intubimi. Si dhe val e analizoni ju çështjen e pacientëve që i fusin në intubim, se nga jo tek ne qytetarët kanë ndrojë shumë, nuk di tek ju si është. Edhe ja, dilni apo jo, pacientët të cilët i fusin në intubim, t'i ndjerni të shëndosh. Që edhe tek ju ka viktima, apo jo? Es ist so eine allgemeine Meinung hier, dass die Klienten auch Angst haben, in Klinikum zu gehen. Mhm. Besonders die Klienten, weil die Leute haben gehört, dass, und die Ergebnisse zeigen das auch, dass wenn die Patienten in eine Inkubation kommen, dann die überleben das nicht. Und was für Medikamente, wie haben die deutsche Kliniken die Patienten wieso waren die erfolgreich? Treatment. Medical Treatment. Haben Sie was Besonderes gemacht? Ja. Was denken Sie? Von das, was Sie wissen? Mhm. Und die Patienten, die bei einer Intubation waren, haben Sie das überlebt? Also zu Medikamenten kann ich keine Auskunft geben, ich bin kein Arzt. Ja. Domethënë për medikamentet për loshët nuk mund t'ju thonë shumë se nuk jam mjek në profesion. Po, megjithatë në rregull. Ja, ja. Ka informacione bazike apo? Die Krankenhäuser sind aber aufgrund auch ähnlicher Erkrankungen wie MRSA zum Beispiel trainiert in Deutschland mit dieser Art von Patienten umzugehen. Domethënë megjithatë klinikat që janë kontrolluar si MRSA me smundje të ngjashme, të cilët edhe klinikat janë konë mirë të trajnum për mitrajtu këtë smundje. Also ich kann sagen, dass die deutsche Bevölkerung Vertrauen hat in ihre Krankenhäuser. Dhe më thonë, një amuj me thonë, dhe më thonë, atë kuptim me siguri, se përsi të dhe që popullësia Gjermane, ose popullë Gjermane, ka besim në institucionet e tyre shëndetësore. Dhe më thonë, kjo ndikon ndoshta edhe në parandalimin e trajtimit, apo jo të pacientëve? Filash, hat das einen Einfluss auf bei der Situation mit der Covid-19? Sicherlich, ja. Ja. Wenn man den Ärzten, die Ärzte wurden ja auch interviewt und die sagen selber, mit jedem neuen Covid-Fall haben sie auch dazugelernt. Ja, das war ein lernender Prozess. Das ist schon interessant, dass von Po, natürlich, der Mjek, ich kann wohl interviewen am Mjek, der kann sagen, dass mit jedem Patienten, der kommt mit Covid-19, ta kam su diçka më shumë për këtë lloj smundje. Po se me gjithatë kemi të bëjmë me një virus të ri, it's new virus, so... Und das, der Vorteil in Deutschland, man kann auch sehr viel Ressourcen zurückgreifen, ja, Medizintechnik, Medikamente, etc. Dhe për parësia të të është në Gjermani, se ka dhe budget më të madhë, dhe më thonë edhe mund të morin ilaqe më shumë, trajtim më të mirë nga unë e personelit mjekësor. Dukët na e treguat budgetin? Sie haben uns über Budget was gesagt? Oder haben Sie eine Statistik über das Budget? Ach so, ja, ich habe zufällig eine Statistik dabei. Können Sie das uns zeigen? Ja. Öffentlich? Offiziell? Moment. Diese. Wo zeige ich die? Okay, you can read it. Kann ich das erklären? Ja, gerne. Da unten ist ein Monitor, ist das Ja.
Në fakt në gjojnë ju. Po, po, unë do e në gjojnë. Dhe më thonë, në Gjermani ka 1925 klinika, cilët kanë diku 19.4 milion pacient, bugjete vjetor për fushën në qëndërcis është 108.9 miliard euro. Më thonë, bugjete vjetor. 108.8 miliard euro vetëm për shëndëci. Vetëm për shëndëci. Dhe besoj se keni menaxhuar në bazë të edhe kushteve apo jo edhe situatën gjendjen me COVID-19. Jeni ja. Divanda në Fakla Shok me menaxhment me COVID valdi hapen ok me resurse nga. Ja. Ja. Atëherë shkojmë kështu. Nuk di te ju si qëndron. Ndoshta edhe sikur të di unë nuk mund të them zyrtarisht se për shembull e kam të dëgjuar apo jo nga qytetarët atje, ndoshta edhe nga bashk kombasitan që jetojnë aty, domethënë, rreth asaj se duhet apo jo të bëhen testime, megjithatë jeni konsultant ju i këshilloni edhe menaxhoni mjaft klinika dhe besoj se fjala juaj ka pesh dhe gjithashtu edhe i merren konsiderat këshillat e juaja. Cili është mendimi juaj si një menaxhues i spitaleve, ekonomist në aspekt të testeve? Tek ne janë relativisht të shtrejta për standardin ton, bëhen mjaft, nuk mund ta mohojmë faktin në 1000 në ditë, ndoshta shpeshherë edhe më tepër bëhen, ndonjëherë edhe më pak varësisht nga gjendja apo nevoja të kërkesat e kështu me radhë. A mendoni se duhet të testohet më gjerësisht, apo si ju do kishit të thënë rreth testimit të popullatës? Tani edhe ju lutem një krasim edhe për çakshida edhe në adresë, nëse e keni ndjek situatën në Maqedoni. Është mirë apo ju testohen vazhdimisht? Als ekonomist, menaxher in vielen Kliniken, wichtigen Kliniken in Deutschland waren. Und die wissen sehr viel von dieser Welt der Medizin. Was ist eure Forderung? Und was empfehlen Sie? Empfehlen Deutschland den Leuten, die Tests zu machen? Was meinen Sie? Müssen wir mehr testen? Und wie ist das in Deutschland? Und wenn Sie ein bisschen die Situation in Mazedonien gesehen haben, wir machen auch Tests. Sie sagt auch, wir müssen zugeben, dass es nicht so wenig Tests gemacht wird. Es ist gut mit den Tests. Was denken Sie? Müssen wir mehr testen? Ihr Rat. Ja. Fakt ist, auch Deutschland kommt an die Grenzen, jetzt für jeden Bürger einen Test zu verordnen. So viele Testproben haben wir nicht. Është fakt është edhe në Gjermani nuk mundna me arrit deri në kufirin që çdo qytetar mund të testojë, sepse është shumë teste që kemi edhe ne. Und man geht da nach einem Ranking vor, dort wo regional Hotspots sich entwickeln in einer Stadt oder in einer Region, werden vorsorglich zusätzlich Tests gemacht. Do më tonë edhe të kanë nda pak e mënyrë, janë përkërcetur në mënyrë regionale, ku janë ato hotspots, ku janë vendet që ka ma shumë të infektuar, vendet e kuqe, aty në ato regione testojnë ma shumë. Rego, edhe një qështje se thamë se do e ndajmë emisionin në dy bloqe, do të flitni edhe për qëllimin e ardhës e juaj, bashkëpunimin me shoqata tona këto në vend, vaksinimi. Çka kemi risi, kur mund të presim vaksinën, punohet edhe në Gjermani mjaft apo jo për Dhe a do jeni ju të parë që do keni vaksin? Nuk e në zakë në e në frage, dhe a do kemi mundësi pas taj gjithë kemi marit, dhe kush krejnë do t'i merë? Unë zërë të shë alishë interesit, zërëse dhe së të lesë të frage iba Covid, vabri a di zëndu në në cvaj talën. Zërëse, kërënë si ambishën iba impështof, vaksine, vasë e cilën. Qëfar në këshiloni? Vasë hofen si, vanë vetën vë e në Wird Deutschland der erste Staat in Europa, der eine Vakzine hat? Und dann bekommen wir diese Vakzine alle in Europa oder nicht? Ja. Die gnädige Frau stellt die 1-Millionen-Frage. Zonja ndërruar të dhe ka po pyqen për 1 milion dolar. Nein. Pyqen e rëndë. Ja, është një pyqen që gjithë gazetarët, që e presim gjithë populatat, gjithë bota. Së ernsthaftën einschätzung. Dhe më tonë, ta shpo flashtë shumë së rëzisht. Es gibt 2-3 führende Labors, die schon in der 4. und 5. Testphase sind. Dhe më thënë, janë disa laboratorët cilët janë hapa për pare, në fazën e 3 dhe të 4 dhe të 5 të testimit. Wo das der Impfstoff getestet wird, ob es Nebenwirkungen gibt.
Und wir in Deutschland erwarten das Ergebnis Anfang nächsten Jahres, bis es dann in die große Serie übergeht. Ja, ja. Also so Ereignisse wie in Russland oder in anderen Ländern der Welt, die schon jetzt glauben, einen Impfstoff zu haben, den traue ich nicht. Tretimi, të fëtën, a kanë efekte ansore këto ilaçe, a mund të bëjnë ndërlidhje në organizëm. Thotë edhe, tash me prit realisht, ne shpresojmë që edhe në Gjermani, vaksina do prodhohet dikur në fillim të vitit të ashëm. Këtyn informacioneve si në Rusi dhe në disa vende tjera, të cilat deklarojnë që tash më e kanë më vaksinën, thotë, unë aty në informacioneve nuk i besoj. Nga përvoja, sepse testimet e këtyn e të regojnë se para fillimit të vitit nuk mund të arrijë një vaksinë. Mm-hmm. Është sigurt. Vjen në fusha. Ja. Në rregull. Ta rëmbullaksojmë bisedën me COVID-19, me këshillat e juaja, qoftë nëse mendoni në adresë të institucioneve tona, ose thënë më sakt në adresë që është më me rëndësi të popullatës, për parandalim. Unë dizën tali për korona që beshtisin, hapen si irgin veç e felungen që unseren Bürger und zu unseren Institutionen, dass wir das besser managieren können. Von Ihrer Erfahrung? Von meiner persönlichen Erfahrung kann ich nur den Bürgern in Nordmazedonien empfehlen, die Vorgaben des Staates einzuhalten, Distanz halten, keine Partys in Gruppen ja, und Maske tragen. Das sind einfache Mittel. Se vetëm ti respektojnë ato protokollet, vetëm ti respektojnë ato urdhat që vinë për shtetit. Dhe më thonë, distanca, maska, mos bëjnë parti në grupe të mëdhaja. Dhe më thonë, vetëm ti respektojnë rregullat, kështu mund të arrijmë sukses. E di se jemi vend në kartë, më thonë, në hartën tonë jemi vend i kuq dhe ne nuk mund të vinë tek ju. Ju jeni të mirë se ardhur gjithmonë tek ne. Ne jemi, do më thonë, popullat me zemër gjerë, po, a me ndoni se është fair, për shembull, që nuk qytetarët e Maqedonisë edhe vendit rajonit nuk mund të qarkullojnë lirshëm në vendet e bashkimit e Evropë. Vja visën, vizën be visët, vja indë rritë karte, zindë, rrëtës punët, ajnë gefährliches Herkunftsland, wie man sagt, und dass wir nicht jetzt zum Beispiel nach Deutschland reisen können. Glauben Sie, dass es fair ist, dass die Deutschen hier reisen können? Und wir sind, oder sind wir ein Volk mit einem großen Herz? Faktisch kuptimet, wie es auch durch jene. Ja. Und dann, wenn du siehst, du hast noch normalerweise... Kur do i lëshon i kufit? Ihr seid... Jene Analyst, besoj që... Willkommen bei uns. Und als Analyst, was glauben Sie, haben wir eine Chance? Und wann wird es möglich sein, für unsere Bürger. Ich erkläre, es ist sehr wichtig, weil viele Leute auch nach Deutschland reisen möchten. Was glauben Sie, wann könnten wir das erfahren? Ich denke, hier im Kreis wissen alle, warum es die Grenze gibt, EU und nicht EU. Das hat ja auch was mit politischem Einfluss zu tun. Wenn die Politik. Ja, nicht jedes EU-Land hat teilweise schlechtere Voraussetzungen zurzeit als Nordmazedonien. EU dhe jo EU. Dhe më thënë nuk është fair. Nein, es ist, man, Politik dann ist dürfte man die, nicht die EU-Grenzen als Limit nehmen, sondern wo ist der Virus sehr intensiv und wo nicht. Und dann könnte man das so die Welt eventuell aufteilen. Po qëtë nivele infekcionë,
përgjindja infeksionit. Mos jetë e rëndësishme kufiri e u, sepse pandemia nuk e zgjat. Ishte një farë lloj pyetje se qytetarët tanë po edhe ashtu mezi presin, domethënë që të hapen kufive, a ka ndonjë rrezik këtë drejtë? Mund të presim hapje të kufive shpejt? Edhe pse thashë ju nuk keni politikën vendmarrje. Ish vaj dazi kanë politikën çan duke trefën apo fonin e farë e vatan si dazi. Një mendim të juaj si. Ja, ich denke schon. Ja. Die Unser Außenministerium hat ja schon die Reisewarnung in Nicht-EU-Ländern schon aufgegeben. Das heißt politisch, dass jeder Deutsche eine individuelle Entscheidung treffen kann. Do të thonë e kanë hequr parlamentin dhe e kanë lënë se qytetarët vetë vendosin se a duhet me uftu edhe ato dhe kjo është një farshenjë. Një farshenjë, edhe me thonë mund të presim rregull, dash zoti sa më shpejt kalon e gjithë kjo sipër atje tek ju ashtu edhe tek ne edhe në mbar botën, që të kthehemi jetës normale se atë po e presim gjithë. Tani do të jenë se shkojmë me qëllimin e vizitës së juaj. Vjen më shumë vetëm me domicilin e bezuk. E më pas të theksojmë edhe çastë çështje se ndër tjera, përveç bashkëpunimit, marrjes nxënësve tan, për në seminaret, në shkollat e juaja, të cilat do i vizitojnë, ashtu, tash të mos i shpaloj unë ato idet e juaja, kemi edhe për çështje tjera për cilat, dhe me thënë, në mbar rjetet sociale, tani shofim shumë agjensione, të cilat kërkojnë motra medicinale, kërkojnë mjek të rinj, nga njëra anë, dhe me thënë, kemi të atida që thonë se kanë zgjidh statusin, por kemi edhe mjaft ankesa. Do me thënë, është një thik me dy teha, kemi një ofertë, të cilën, do me thënë, e ofrojnë si do mos shteti Gjerman, gjatë gjithë kohës mund të ledzojnë para agjensionet të ndryshme të cilat kërkojnë motra medicinale, por të të dalemi, do me thënë, edhe në ato pikat kryesore për cilat mendojmë se është mirë të informoni, edhe gjitha ato që ndoshta eventualisht kanë vendosë të... Shkojnë, se nuk është gjithë shka letë, apo jo? Zikërë këmë që jesë auch erklären, am bisschen für die Ihre Arbeit, für mich. Und was Sie planen, die Zusammenarbeit mit Universitäten, Schulen, Austauschung von Praktiken und so weiter. Und ein bisschen über viele Agenturen, die viel Mist gebaut haben. Ja, ja. Und was ist in dieser Richtung passiert? Weil viele unserer Krankenschwestern, die nach Deutschland gegangen haben sich beklagt. Wie ist die Situation? Wieso passiert das? Ja, dann würde ich gerne die Gelegenheit wahrnehmen, das ganze Konzept zu erklären. Und dann durch das Versuch, uns in Prater, was ich mal dachte, mir spreche komplett Konzepte. Nordmazedonien ist erfreulicherweise EU-Mitgliedsstaat geworden, ja, als Beitritt in die EU. Und daraus ergeben sich auch Chancen im Bereich des Gesundheitswesens, dass man Wissenstransfer transportiert von Deutschland nach Nordmazedonien und umgekehrt. Ja, daher haben wir mit, oder habe ich, Kontakt aufgenommen zu den Universitäten und die haben meinen Vorschlag sehr dankbar entgegengenommen. Domethënë, duke parë parasysh të mos i madhat mundësi të ta shpjegoj këtë konceptin. Pasi Maqedonia e Veriut tashmë është vetë shtet kandidat për ndërsim në Unionin Evropian, domethënë hapen edhe disa shanse të tjera për shkëmbim përvojash edhe njohurish. Për të ofru edhe me sistemet arsimore të Maqedonisë me shtetet evropiane. E pashta unë e kam pasur një shans që në këtë rast, më thonë të fillojmë që tani, që ta bëjmë këtë punë. Për ata, unë edhe kam taku edhe kam mërë kontakt me universitetet, edhe në të arë mundet të bëjmë, shkëmbim për vojesh, transfer dijesh, edhe universitetet e kanë pritë për fatë mirë, shumë mirë idejnë tonë. Transfer djesh i bia jo, si këmbim përvojave, a do jetë vetëm e student me motra medicinale, me nëzënës të shkollave të mesme, të njësi si shqyri një studenten, vi mëhë vetës. Der Transfer ist in der praktischen Arbeit, die Ausbildungswege zwischen
von den Kandidaten in Nordmazedonien, in Deutschland sind unterschiedlich. Ja, in Deutschland hat jede Krankenschwester 2000 Stunden Praxis und in Nordmazedonien und auch andere Balkanstaaten 600 Stunden. Daraus ergibt sich immer eine Differenz an fehlender praktischer Erfahrung, die die jungen Menschen dann in Deutschland in den Krankenhäusern nachholen müssen, um das Ziel zu erreichen, ein deutsches Pflegediplom zu bekommen. Mhm. Ja. Të dhe më thonë, në transferi dijes është kuptimin edhe shkëmbimit të përvoje për dhe praktikeve. Dhe më thonë që përshemë dhe kena parë një dalim, që dhe mos të motrat me cilonje, thot që përshemë në Gjermani bojnë dykon 2.000 orë praktik, ndërsa në Maqedoni bojnë vetëm 600 orë praktik. Po dhe në Unionë Europian është përrefërsisht kështu. Dhe më thonë tash, ne duhet mi po dalimet, a maqedonia duhet mu afru me sistemet e tyne, që nesër nëse një motër medicinale do me shku me punu në Gjermani, duhet pasaj këto orë shtesë të boja atje që për me morë një diplomë gjermane si motër medicinale. Do të në ato e bo një praktik, duhet me bo shumë shumë praktik, se ju mungon, do të në 600 orë, këto e kanë 2.000, 1.400 orë mungon, këto duhet me mi bo atë orë, edhe pasaj më në fund i kanë 2 mënyra, më si qëra, do të në kanë mënyra se qysh me bo një diplomë gjermane të për motër medicinale. Po? Po. Në rregull, mendova se keni se me qenë anglisht ndryshe pak sa do ju kuptoj. Jo, s'ka problem, do të qeroj, po. Mund të vazhdon në detaje tjera? Po, sigurisht, vetëm andre detaje. Und genau an dieser praktischen Umsetzung sind die Professoren in Nordmazedonien sehr interessiert, um da Erfahrung zu sammeln, mit dem Ziel, dass die jungen Studenten geschult werden. Ja? Und es werden Projekte entstehen, dass die Studenten während der Semesterferien auch praktische Erfahrungen in den deutschen Krankenhäusern sammeln werden. Umgekehrt komme ich auch mit deutschen Krankenhäusern, Vertretern von deutschen Krankenhäusern nach Nordmazedonien, damit auch die Deutschen lernen, unter welchen Umständen und teilweise auch schwierigen Umständen, die mit Deutschland nicht vergleichbar sind, die Menschen hier arbeiten. Das ist gegenseitiger Respekt. Pikërisht universitetet e kanë kuptu këta, dhe më thonë që ka dalime, ashtë universitetet më stonë pjesën e praktikës. Pra ndaj, do morim ne, edhe student, edhe nëzënës, do më thonë nëzënës shkollëve të mesme të mjekësis, edhe student të fakultet të mjekësis, do që në Gjermani dhe do bëjmë shkëmbim përvojës. Do më thonë të ashofin ato. Edhe profesort, do iftojmë atje, që të ashofin se cilën është dalimi. Edhe kur të ashofin ato se cilët gjera praktike mungojnë këtu, ata mund pasaj të implementojnë këta në Maqedoni. Sa për sërim për bajta si për të nëse... Po, në regullë, pra, dojtë e dim për shemë... Po, sa për sërim, dhe më thonë, sa për sërim, sepse ti duhet të afrosh me të drejtën e Bashkimit Evropian, tash po folis jurist pak. Po, në regullë, jeni jurist me gjithat, po, kësa i radhe falim deri që përna mundësën në realizimin e këtë emisioni si... Po, dhe më thonë, ne jemi edhe në proces të afrimit të drejtës të Republikës Maqedonisë Veriut në Unionin Evropian, sepse ndërsa bëmë antar, ne duhet të kemi naturisht. Kjo s'do me thonë që vetëm e keni qëllimi që të vinit na i mirë një motrat medicinale, nga se ju keni munges dhe deficit të motrave medicinale, afo? E si s'nisht një atë cilë dhe zi krankë shfesta va zi beda famën di në këtështë në cëbrinë, dhe zoda zi mështë në film me amë. Ja. Po, pikërisht. Desha me opërthuj se mështë jesë bërsh. Në regu mundet të vazhdona, e në shalon se ndoshta nuk është qëllimi vetëm dvinë të marin motra. Dhe që në studentën, nëzonsën dhe profesorët me po sistemin. Pastaj, herën tjetër, herën tjetër, këtë vjene, këtë do morë përfatsus, drejtorë, përfatsus të lartë të spitalëve gjermone. Ata dhe të vinë këtu në Maqedoni, do i selë në Maqedoni, jo dhe do i vizitojnë spitalet, do i vizitojnë edhe universitetet, që të qofin edhe ata, se cilët janë ndryshimet, që të jenë edhe ata më të përbitur. Ta shofin edhe ata, se kumin me ndimun këtë drejtë. Edhe të ndimojnë për me zbatu. Ca të dhënat të cilat mi treguat para se të hymë në emision dhënat zyrtare, ma dje edhe deri në vitin 2035 nuk se nuk gaboj, kishit dhënjët, këto dhëna sa i përket gjendjes me mjek, me motra medicinale, aty vërrejtëm se keni munges mi aftë shumë, nëse i gjenë regjia dhe ato statistikat të cilat na i siguroj, po ju në ndërko
mund t'i komentoni edhe statistikat dhe çfar po ndodha, do thotë kjo se të rinjtë juaj nuk janë shumë të interesuar, nuk e duan domethënë këtë profesion të mjekëve dhe të mjekësisë, apo ndoshta problemi qëndron diku tjetër. Vor der Sendung haben Sie mir einige Nummern und Statistiken gesagt von Bedarf von Krankenschwestern und Ärzten und so. Das bedeutet, ihr habt bis 2035 einen großen Bedarf an Krankenschwestern und medizinischem Personal und sie fehlen in Deutschland. Was passiert? Wieso passiert das? Sind das vielleicht die jungen Leute in Deutschland nicht interessiert? Ist dieser Beruf von Medizin, medizinische und Krankenpflege nicht interessant, die sind nicht motiviert oder was passiert? Wieso brauchen Sie so viele? Und können Sie ein bisschen eure Statistiken zeigen? Ja. Deutschland braucht in den nächsten 15 Jahren 500.000 neue Pflegekräfte. Und dann von, bis 2035. Und dann von Germania, der noch wieder 2035, duhet dikun afër 10 milion motra medicinale në mungoj. Do të thonë, flitet për një numër për 500.000 motra medicinale të cilët ju duhen dhe në vitin 2035. Ju mungoj. Se është kërkesa ka që madhe? A ndoshta që keni edhe shumë institucione për dadhim nga ne, shtëpi, të pleqve? Vizoj së të gëpjë për daf, so kërës. Edhe normal keni numër të madhë banorve, po... Ok, vi vjallë visin të asdi janë vona calin në dojshtalë në shauhë. Edhe pytje kryesore, spaku për cilën mendova është se valë nuk duan, do me thënë, nuk kanë interes për këtë profesion, apo thjesht problemi që të ndiku tjetër? Unë fidajsh, noha e malë të frage, zinë di jungës nishë interesiet? Es gibt drei Gründe, die zu diesem hohen Bedarf führen. Der erste ist, die Deutschen sind relativ gesund und leben sehr lange und ältere Menschen brauchen mehr Medizin und Pflege, das ist natürlich so. Das ist der biologische Faktor. Der andere Faktor ist, dass viele der 60er geborenen Krankenschwestern und so weiter in Ruhestand gehen. Die gehen in Rente. Ja, es gibt ja auch in Mazedonien auch Familien, die das kennen, wo der Mazedonier als Rentner wieder zurück nach Mazedonien kommt. Und der dritte Faktor ist, für junge Deutsche ist es nicht mehr so interessant, Krankenschwester zu werden. Të mundohem në mënyrë më të shkurt me seriozisht. Ka tre faktorë kryesorë që ndikojnë këtë ashtë. Një është çështja demografike. Dhe më thonë, në edhe çështja e gjatësisë popullsisë. Dhe më thonë, në Gjermani, dhe më thonë, njerëzit po jetojnë shumë edhe ma gjatë. Dhe më thonë, edhe njerëzit sa më të vjetër të bëhen, aqë më shumë kanë nevoj për kujdesje mjekësore. Dhe më thonë se numri, dhe më thonë jetëgjatësia, në vjetë të fundë është rritë shumë. Dhe më thonë, një. E dytë një problem shumë interesant është, dhe më thonë se generata, ku në Gjermani ka pas një farë bumë të mjekësis, dhe viteve 60-ta. Ata që kanë së dyu atërë, ata ta që shkojnë pension. Dhe më thonë, edhe vetë vetë ju, ata ku shkojnë pension, ka munges të mjekve dhe personelit tjetër mjekësor është, edhe një tjetër, dhe më thonë, që është qështja e penzionimeve. Qështja e penzionimeve është shumë rëndësishme, se ta shëpërmina po shkënë penzion. Ta që ju e njifni për shumë, dhe në ma që një njifni, se keni shumë kërpeqar, dhe njifni ju se shumë kërpeqar, për që kanë punu, dhe më thonë, prindrit tonë, që e kam edhe rastin personal, edhe dy tjerë, cilët janë këthy për Gjermaninë. Që jetojnë Maqedoninë, dhe më thonë, ka shumë penzionerë për Gjermaninë që jetojnë këto, dhe më thonë, që janë qytetarë tonë. Dhe më thonë edhe faktori tretë është, ajo që e thotë edhe ju, që kjo profesion nuk është shumë atraktiv për të rinjë Gjermanë. Kjo është e vërtet. Nuk është atraktiv, nuk ju pëlqen shumë, nuk ju duket profesion interesant. Nuk janë shumë të motivu me së gjumë e kësi. Edhe tani të shkojmë tek një qështje për cilën mund të themë se ndoshta është edhe problematike. Keni shumë agjensionet e cilat kërkojnë motra medicinale. Por nga ana tjetër, mund t'i lexojmë edhe në rrjetet sociale, po edhe flitet shumë se në shumë të në rasteve në shkruen ca kontratat të cilat pastaj mund të shkelen nga një lapar. Shpesher ndodhë që ndo njëra nga motrat medicinale, dhe me thënë, kthejhet në vendlindje, e dëshpruar dhe më shtem tani e trathuar, dhe me thënë, nga e gjitha jo premtim. Si
e kishit sharuar ju këtë dhe besoj se edhe jeni në rjedh me këtë këtë situatë, nga se jo nuk është rënd në Gjermani nga jo që pata mundësi të mësoj, shumë agjencione nuk kanë nevojë për leje konkrete për të hapur një agjencion të ti. Dhe kemi shumë agjencione, do me thënë, që premtojnë, marin të këne motra medicinale në rajon, po edhe në vendet e treta e kështu me radhë, por ngelin disi të zhgënjyra. Ja, es geht, das ist die Frage der Agenturen. Viele Agenturen, die mit Vermittlung von Krankenschwestern und Ärzte in Deutschland arbeiten. Und es gibt viele Agenturen, die sehr große Versprechungen machen. Aber wir lesen das und wir haben gehört, auch über soziale Netzwerke, dass viele Agenturen irgendwelche Verträge, sie machen ein Angebot für einen Vertrag und dann dieser Vertrag wird nicht so gut realisiert. Es gibt sehr große Schwierigkeiten, es gibt sogar viele Krankenschwestern, die zurückgekommen sind und die haben sich Pra, qëfar është ajo që duhet dim nëse veç më vendosim dhe qëfar ju këshilonin këtë drejtim? Unë, wenn Leute von Macedonien entschieden sind, nach Deutschland zu gehen, was empfehlen Sie? Wie machen die den Unterschied, apo dalimin? Po, edhe dalimin, po thënë më sakt, do me thënë kemi që shumë motra cilat kanë shkuar edhe mund të adaptohen sistemi shëndetësor, por kemi raste kur për shemëll nuk priten ashtu si që u kanë premtuar. Es gibt viele, die sich gut integriert haben, aber es gibt vielen Leuten, vielen Krankenschwester, die wurden betrogen. Po. Ja. Das große Problem ist die Struktur der Vermittlung. In Deutschland muss der Arzt ein Diplom machen, selbst der Friseur muss ein Zeugnis erwirken, dass er arbeiten darf. Nur das Personalvermittlungsgeschäft hat keine Qualifizierung als Voraussetzung. Das ist ein großes Problem und es ist auch ein großes Problem für die jungen Leute, richtig zu entscheiden. Aber es gibt einige Indizien, die ich gerne nennen möchte, worauf sie achten müssen. Wenn du dann hast schon erzählt, dass du Probleme fillon për të strukturimi firmave, në kuptim të agjensive, dërsa në Gjermani, një mjek, duhet të bëjë një diplom, duhet të ketë një licencë, dhe vesh një frizër duhet të ketë një licencë, një firme, cila banë ndërmjetësimin, e motra medicinale nuk i duhet kërfar licencë. Dhe kjo është një problem shumë i madhë që paracitët, thotë po, do mundona me ofësjaru u, edhe atë në kandidatëve që janë dërësumë, se cilët janë ato shenja që duhet të shofin, cilët janë ato parakushtet për të dalu, nëse një agjensi është serioze apo jo. Më thonë, edhe pse, me një fjale pranojnë që ka pas agjensi që kanë bëkesh për të rëmë. Ein Merkmal ist, und da ist leider Gottes die DEKRA ein ganz großer Akteur in dieser Sache, dass Zertifikate und Diplome, Sprachdiplome zurückgehalten werden. Ja? Der Kandidat muss selbstbestimmend bleiben bis zum Schluss des Prozesses. Ja, der darf nicht fremdbestimmt sein, das ähnelt eher an die Sklaverei in Amerika vor 200 Jahren. Po thot e vërtet, po thot, ja u tregoj një rast, shumë konkret, me një kompani që quhet DEKRA, e cila... Rego, fa e emra ju lutem, po, Rego. Jo, po, është shumë e njohur. Shumë e njohur, të ndëmë, të dhe, është një kompani për edhe tjera, cila, dhe më thonë, përshimu, ja vetëm me tregu shumë i thjeshtë, dhe më thonë, diplomat, certifikatët, UAMAN nuk ja vjep, edhe i kushtëzon njerëzit që të rinë të lidhur gjithë procesit. Gjithë procesit jenë të lidhur me atë kompanije që kjo nuk është në regull. Apo se kjo, të thëmë shumë drejtë, edhe më vjen keqë, po më gjonë sikur sklavëria në Shëba para shumë vite. Shumë e rëndë ashtë. Ein anderes Merkmal ist, dass eine Agentur Geld verlangt, wenn die Person in Deutschland in der Einrichtung arbeitet und vorzeitig den Arbeitsplatz wechseln will, verlangen die oft sehr, sehr viel Geld. 3.000, 4.000, 5.000 euro. Dhe shumët janë 3.000, 4.000, 5.000 euro.
Am thënë tatë nuk guxojn tash me ndryshuar në punë, sepse nëse e ndryshojnë, e humbin vendin e punë, domethënë duhet më pagu këto parë. Das ist in Deutschland nicht erlaubt, das ist unseriös, das ist Betrug. Mhm. Und die machen dann zusätzlich noch psychischen Druck, ja, dass sie den jungen Menschen erklären, sie würden dann ihr Visum und ihren Aufenthalt verlieren. Mhm. Ja, das ist eine Katastrophe. Mhm. Ist das. Kjo në Gjermani, thot, mas pari nuk ashtë e lejume, që me bo këtë punë. Ja. Dhe më thonë, ashtë një serio, ashtë ma shtrim. Ju bojnë presion pëse qikë. Dhe më thonë, dhe kjo nuk ashtë e lejushme. Dhe më thonë, qështja ashtë se këta, pasi e një pak këtim. Çështja është se ti nuk mundesh në Gjermani, më janë dalur dikujt me ndryshuarën e punës. Po këta, nga që 20 kandidatat janë 30, nuk e din, do të thonë këto i kërcënojnë se ju nëse në ndryshoni vendin e punën, dhe hupni vend qëndrimin, por kjo nuk është ashtu me ligj. Rregull. E tani do të thonë, njerëz. Kemi mjaft kompani, gjejmë edhe në rrjetet sociale, disa edhe i kom kontaktuar thjesht për të mundësuar realizimin e këtij emisioni, ja që ju gjetëm edhe juve, edhe ju jeni tash një kompani e cili, por përdalim nga kompani tjera, do me thonë ju po bashkëpunoni me universitetet, me shkollat e mesme, edhe përveç që ndoshta në të ardhmen do mirni do një motër, ju jepni një përparësi se për shembull i mirni vizitojnë, këmbejnë përvoja, kemi të bëjmë me profesor, do me thonë, me student, me spitale, kështu me radhë. Po nga ana tjetër, do me thonë, qëllimi i kësaj pyetje është ajo se atëherë që të dim dhe të na sharoni se çfarë ne si kandidat potencial ose ato të rejat të cilat vendosin eventualisht, edhe pse ne vendoshta s'na konvenon një gjë e tillë, po e realiteti është i tillë. Po ikin vajzat, po ikin të rinj, po shkojnë strehim punë, po gjejnë në Gjermani. Çka duhet din, ju lutem na këshilloni ose në çfarë më së shumti duhet të kenë kujdes gjatë në shkrimit të këtyre kontratave, se po ngelin disi si peng të këtyre kontratave. Ok, weil sie sagt, weil sie auch das anbieten. Und aber wir haben gesehen, dass es anders ist, weil sie als eine Firma, sie machen Zusammenarbeit mit Universitäten, mit medizinischen Schulen, sie machen Austauschung von Erfahrungen, Praktiken und so weiter. Und dann, sie machen nicht nur die Vermittlung für Krankenschwester, sagt er. Und das hat sie verstanden, sagt er. Aber was können wir den Leuten, den möglichen Kandidaten, bei der Unterschreibung der Verträge, was müssen sie am meisten aufpassen? Ich empfehle immer, also wir arbeiten so, dass der Kandidat zu jedem Zeitpunkt des Prozesses, zu jedem Schritt des Prozesses selbstbestimmt ist. Der muss nicht zum Beispiel an der polnischen Grenze arbeiten, wenn er vorher nicht davon gehört hat. Es werden vorher Kontakte mit Klinik hergestellt und dass sie sich wohlfühlen. Es kommt ja auch Familie nach, es kommt der Freund nach. Der Freund braucht auch einen Job. Keine Strafzahlungen zahlen müssen, wenn Sie in einer Einrichtung sind in Deutschland und wechseln wollen. Kemi edhe raste të atilla, po. Po mos të nënshkruaj një kontratë të tillë nëse. E më qenë se shumë shpejt iki koha nga se kemi, do të thënë, ne edhe përkthem apo jo në studio, ngelën shumë çështje pa i trajtuar, por atëherë do i lëm minutat e fundit që vet zotë një Ernest, do të thënë, të na jep që ato informaciona për cilat mendon se duhet shikuesit e provitës t'i dëgjojnë këtë temë dhe shofim se, do me thënë, për projektin ku jeni t'inkuadruar, do me thënë, edhe shoqata EduLingua, tani sa e mora, me kompaninë e juaj, sfidat dhe mundësit, por shpresoj se janë për të mirën e
atyre që do i kontaktoni ose thënë më saktë. Können Sie ein bisschen nëzënësit dhe studentët dhe fakultetet që do me cila do bashkëpunoni. Verfahren alles. Verstehst du mich, was ich ich mache das jetzt zusammen in einem Konzept. Rumbullaksim, ju lutem, se me të vërtet i koha shumë shpejt, po. Ja, es findet ein Gespräch statt, mit mir hauptsächlich. Ja, ich, es sind sogenannte Personalcoaching, dann wird festgestellt, wo will der Kandidat hin. Es wird ein Kontakt zum Krankenhaus hergestellt. Vor Corona konnten die Kandidaten erstmal einfliegen und eine Woche hospitieren, damit sie mit beide sehen, passen wir zueinander. Ja? Und ich hoffe, dass diese Phase auch wieder, wieder erreicht werden kann. Und dann kümmern wir uns ums Visum, wir kümmern uns um die Berufsanerkennung in Deutschland. Wir holen die am Flughafen ab. Es gibt Agenturen, die lassen die einfliegen und dann müssen die mit einem WhatsApp-Handy selbst sich durch Deutschland per Zug an die Klinik chauffieren. Also furchtbar. Und also wer mit uns zusammenarbeitet, braucht sich keine Kopfschmerzen machen, wie er entspannt nach Deutschland einsteigen wird und dass er einen sehr guten Start hat in seinem Berufsleben. Immerhin haben die jungen Leute große Hoffnung ja, und Erwartungen und die versuchen wir zu erfüllen. Masi të kënë dokumentet të deplacionat të kushtet që janë la përmëshkun Gjermanisë. Ja, është, dëmë thënë, ju duhet bënishi, gjohë Gjermane. Kur të fillojnë me kompaninë, i bojnë të gjohë. Dëmë thënë, ka një intervjis njëherë, të shkurtër, pak ma e formale me Zotin Funantres. Mas kësaj, dëmë thënë, bënë një intervjis e dytë me spitali. Për pare, kanë bënë një javë praktikë, kanë shku kandidatë ja, pagujtë kompanija komplet, kanë shku një javë, për shakt koronës, kanë shku një javë në spitali. Që për më njohë me spitalin, apo i përqenë spitalin, apo i përqenë vendi, edhe spitalin me paku shenë kandidatët. Pasi nuk ashtë e mundshme për shak të COVID-19, të ashtë këtë praktikën e kanë zavecu me një intervjistë të dy drejt për drejt me spitalin. Dhe më tonë, dhe bojnë intervjistën me spitalin. Nëse spitalin që përqenë kandidatët, ata më njëherë mund të jafrojnë, më njëherë mërëna ditës, jafrojnë një kontratë pune. Mas të jafrojnë kontratë pune për shka kudirës të tjetër kompania. Dhe më tonë, për aplikimin, vizave, njohin e diplomave, gjitha procedurat i banë kompanija. Dhe më thonë, kandidat nuk kanë, vetëm shkojnë intervjisa dhe asë një dokument tjetër këta nuk duhet me bëhë kandidat kur gjonë. Dhe më thonë, ne i morim në raport, sepse kemi dëgju, thotë se ka kompani që i ka lënë, dhe këto pastaj me aplikacionet telefonit, a do shë më gjithë në përgjemoni me Google Maps, ne i morim në raport, dhe më thonë, një asigurujmë, thotë edhe, e kemi një filozofi, dhe më thonë se... E qka eventualisht kompania juve, për shemëll, nëse kandidati nuk është i knaqër me këto, ose thjesht juve këtë kontratë e devijoni, ose thënë mësak nuk i dilni, ose nuk ua realizoni premtimet e tyre, dhe ata kanë drejtat e tyre. Ku mund që gjenë pasaj? Po, absolutisht. Vas pasjet ven anë kandidat me dem fetrag nisht... Apo dhe i dini mëshirën e... Ne, zëtë, dike në dushan të unë, e skritë i gënë veqë probleme? Also, es gibt... Was können die Kandidaten machen? Die Verträge werden ja vorher gezeigt. Dhe të kontratët që të regonë që për para, më shëruën shumë mirë. Ja, den Vertrag brauchen sie ja für das Arbeitsvisum. Dhe të kontratët e duhet në janë fëllim për vizën e punës. Po, me qënë se jemi në fort krejt. Aber wenn ein Krankenpfleger, ein Krankenschwester unzufrieden ist, und auch das Krankenhaus feststellt, das passt nicht, dann kümmern wir uns um eine Alternative. Kur desi për një alternativ tjetër, në kuptimin që i qojmë një spital tjetër. Në regull, besoj se shikuesit patën qëfar të dëgjojnë dhe gjitha ta që janë të interesuar, deshëm ne apo ju, është realitet, dhe me thënë, por shpesoj se fillimisht do qëndrojnë motra të këne, po eventualisht nëse veç vendosin edhe mjekët, dhe me thënë, do jeni aty për gjitha ta që janë të interesuar, një dhe dyta krejt për fund, shumë shkurt një porositë të juajen,
në adresë të shikuesve të Provita. Dhe nëse nuk ka sekret, por ju lutem shkurt se ma bëjnë me dije si duhet të ndërprim, ka ndonjë shkollë të parë të cilën mund ta mësoj me emrin që do e vizitoni, e keni vizituar, përveç asaj që e dim që keni pasur kontakte me përfaqësues të UTS? Po, nur kurz, weil wir sind am Ende. Ja. Also, können Sie unsere, haben Sie irgendwelche Rat und Empfehlungen an unseren Zuschauer? Und sagt, haben Sie, können Sie eine Schule nennen, mit der Sie, die, so, Gymnasium, medizinische Gymnasium, mit wem Sie arbeiten? Ja. Das in ein Gymnasium oder eine Schule ist in Kumanovo. Und hier in Skopje. Dr. Silvio Fanentres, unë ju falemdroj që ndatë kohë, erdhe të mundësuat realizimin e këti emisionin, ndoshta nuk tham krejt qëfar patëm, e shumë që shtje tjera, ndoshta nuk i sharuan, po besoni se duke afo përkthyer gjatë gjithë kohës e emisionit, dhe me thënë, shkon koha shpejt dhe nuk mund ta kuptojnë. Ja, vielen Dank für die Einladung. Faleminderit shumë edhe për ftesën. Ju faleminderit edhe njëherë, gjithashtu edhe ty faleminderit Atulla që na mësove realizimin e këtij emisioni duke ardhur këtu, domethënë, edhe pse jeni jurist, jeni ndërmjetësues i shumë çështjeve tjera për cilat ndoshta ndonjë rast tjetër për ndonjë ligj, ndonjë sqarim shtesë do ju ftojmë, por kësaj radhe faleminderit që erdhe na mësove realizimin e këtij emisioni, nga se ne faktikisht edhe fatkeqësisht nuk kemi për këtë ston. Kënaqësia ishte ime sepse unë e va pak si njërë urgjente këtu, me mundësu për këthimin, po me që ta është kënaqësi e mo dhe shpesoj të kam mundu me bo mos mirë ti punon. Ju falem derit edhe njerë. Falem derit edhe juve. Shikues të nderuar, kaq për këtë emision të sotëm, unë shpresoj se patët qëfar të dëgjoni dhe ju le takim të sërishëm të hënën e arshme, diri atër mirë mbeqë.